Lorena. Saloni undulimit Lorena në Deçan ofron shërbime cilësore të estetikës suaj. Frizura të ndryshme sipas trendeve të fundit, si shatirime, fenirime, heqje fetullash dhe rregullim tërpikësh. Ngjyrosje, minivale, pastrim të thellë të fytyrës me avull, mbjellje thonjesh dhe mbjellje qërpikësh. Lorena në Deçan, saloni që ju shndron në bukurinë të rrallë. Lorena me pronare Shkëndija dhe Alban Musliaj. Tashmë me profesional sigur. Me shërbimet e ofruara nga frizeri profesional nga Prizreni Festim Jashari, i cili përvojën e Itali do ta parë tashmë tek ju. Lorena, saloni ndulimit Lorena në Deçan. Në gjeni në rrugën Luan Haradinaj përballë policisë ose në telefonat 044 421 630 044 652 037. Lorena. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Kryen shërbime estetike duke bërë përgatitjen e nuseve për ditën më të lumtur të jetës së tyre, për të cilat ofron gratis mbjelljen e qërpikve. Gjithashtu vën edhe fenirime, shatirime, prerje flokësh e të tjerë. Pastrimin e thellë të fytyrës me avull, mbjelljen e thonjeve dhe qërpikve, masazhe dhe depilime. Lorena në Deçan. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Vendi ku bukuria juaj nuk përshkruhet me fjalë. Na gjeni në rrugën Luan Haradinaj mbi picërinë Aurora. Lorena me pronar Alban dhe Shkëndije Musliaj. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Lorena. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Kryen shërbime në përgatitjen e nuseve. Frizura të ndryshme duke u bazuar në trendet e fundit. Prerje flokësh, fenirime dhe shatirime. Ngjyrosje, minimale, heqje dhe ngjyrosje vetullash, pastrim të thellë të fytyrës me avull, mbjellje thonjesh dhe mbjellje qërpikësh. Lorena në Deçan. Salloni që ju shndron në një bukuri të rrallë. Na gjeni në Deçan në rrugën Luan Haradinaj mbi picërinë Aurora përballë me policinë. Lorena. Me pronar Alban dhe Shkëndije Musliaj. Telefonat për komunikim 044 421 630 dhe 044 652037. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Pik takimi shëndrimit në të bëkur. Saloni ndulimit Lorena. Lorena. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Kryen shërbime në përgatitjen e nuseve. Frizura të ndryshme duke u bazuar në trendet e fundit. Prerje flokësh, fenirime dhe shatirime. Salloni që ju shndron në një bukuri të rrallë. Na gjeni në Deçan në rrugën Luan Haradinaj mbi picërinë Aurora përballë me policinë. Lorena. Me pronar Alban dhe Shkëndije Musliaj. Telefonat për komunikim 044 421 630 dhe 044 652 037. Salloni ndulimit Lorena në Deçan. Pik takimi shëndrimit në të bëkur. Saloni ndulimit Lorena. Lorena. Saloni ndulimit Lorena në Deçan ofron shërbime cilësore të estetikës suaj. Frizura të ndryshme sipas trendeve të fundit, si shatirime, fenirime, heqje fetullash dhe rregullim tërpikësh. Ngjyrosje, minivale, pastrim të thellë të fytyrës me avull, mbjellje thonjesh dhe mbjellje qërpikësh. Lorena në Deçan. Saloni që ju shndron në bukurinë të rrallë. Lorena me pronare Shkëndija dhe Alban Musliaj. Tashmë me profesional sigur. Me shërbimet e ofruara nga frizeri profesional nga Prizreni Festim Jashari, i cili përvojën e Itali do ta parë tashmë tek ju. Lorena. Saloni ndulimit Lorena në Deçan. Në gjeni